Djali ti e Ralbi Breçani është i shpadhur në kërkim dërkomëtar për trafik në është, trafik kokainë në rastin konkret. Kryre në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal, a jeton pjesën më të madhe të kohës jashtë vëndit, mes Britanisë të madhe, Spanjës dhe vëndeve të Amerikës së jugut, si që është Bolivia, apo vënde të tjera Brazilia, mm -hmm. tjera më ratë, dhe ndërko bashkëpunon me një grup kriminal. është së pari me yeah. kunatin e tjerë vinë matëja, Për ka dhe dhe si e, dyti e ka Ervin Matën, sepse djali Erzen Breqanit është i martuar me motërën e Ervin Matës. Pra, nga njëra në bashkëpunon me kunatin, dhe nga nga tjetër, bashkëpunon me një personash që ne dherit dje nuk e njënhim, Isma, Ismail Zeneli, e me cili është Luan Sadria. Belë si pas dosje se timore. E, ti e mërë që ti e ke ndeshu me par, Klot? Unë personalisht nuk e kësha okay. ndeshur, e kam ndeshu për herë të parë. pra në këtë situatë kisha oh. e vrasjen e vlajtë të ti në vitin 2013, në Britaninë e Madhe, sepse këshin shkruar mediat. E dhja që kishtë edhe aty e kuptohan pas bëra lidjen, sepse kishtë e emrin e ndryshuar Ismail Zeneli dhe nuk më lithë në pamjet të para zgjë. Emri ti është Luan Sadria, është nga zona e kuksit, në vitin 2013 është vrar vlaj dhe me emër të ndryshuar Gjem Krasnik në Britani, por emri vërtetit ti ishte guzimtar Sadria, pra djali breqanit bashkëpunon të Mervin me Matën dhe me Ismail Zeneli, më pasa dhe me këtë pjestarët të tjerë, të tjerë të grupit. Tani qëfar ndodhë? Erzeni ka dy antë medalis ati, dyshohet për pastrin parash, sepse si pasë prokurorisë vësajme, duke që në djeni të aktivitetit të djalit, ka marrë një shumë prej 350.000 e dhe ka investuar uh, në ndërtimin e një heci. Po qëfar ndodhë dhe qëfar ka aty brënda që uni kam evidentuar dhe më herët. Sigurisht shumë njerëz gjukojmë se kam tërë në këtë formë, por realisht ata që e kanë parë nga për dosjen më kanë dhëndë të drejtë ka nga njëra anë është babaj, nga njëra nga anë atë jetër është një personi cili dyshot. Pra, kemi dy erzen. Kemi dhe oficerin e policisë, ose ishë oficerin e policisë. Ka momente kur erzen breçani debaton shumë ashpër me të birin. Janë në dosje? Ja, absolutisht janë në dosje, dhe mund t'i citoj. Për janë përgjime? Si... Janë komunikime, Komunit se se nuk ka përgjime, në. po janë biseta <laughs> e zbardura. Dhe do flasë në dialekt, a nuk e marre a i, a nuk e turp, që mm -hmm. nuk vjen me pa në nënë tënde të smur, vjen në Tiranë dhe nuk vjen të shohësh nënën, çfarë të duhet thot? Paraja, çfarë të duhet droga? Duhet vish ta shohësh thot, sepse po po na shkatron. Më pas ka një episod tjetër që i thot, më pas patë premtuar që do rrihe vetëm një vit, u bën tre thot, duhet kthehesh në Shqipëri, duhet ta bësh këtë gjë, nuk të gjithë po flasin se djali i Erzenit po merret me çështje të drogës, duhet të vish thot patjetër. Do është kjo ana e medaljes. Hmm. Pastaj ka momente të tjera kur Zoti Breçani e pyet birin për aktivitetin kriminal dhe pikërisht kjo është pjesa që e ka implikuar atë. Sigurisht është uh, ne mund të flasim shumë, nuk dua ta gjykoj si prind ka dështuar ose jo, ne jemi të dy prindër pra. dhe ne nuk e dim çfarë na rezervon e ardhmja. Sot ne i kemi të pra. vegjël fëmijët tan dhe nuk dua ta gjykoj Erzen Breçanin fare për mënyrën se si e ka edukuar ai djalin sepse nuk i dim fare rrethanat e jetës së tij. Nga ana tjetër për shembull kam parë komente dhe kam parë një koment interesant të, të që thoshte Erzden Breçani duhet të kishte bashkëpunuar si një ish oficer policie me shtetin për ta për të arrestuar djalin dhe jo të punonte me djalin kundër shtetit. Ishte interesant mënyrën se si e shkruar, por unë nuk marr përsipër të them nëse ai duhet ta bënte një gjë të tillë sepse në fund fare është asnjë print nuk besoj që do shkonte ta ta dorëzonte djalin e tij. Kështu e mendoj unë base e mendoj gabim. Ndërkohë sa i përket implikimit të tij, patjetër që zoti Breçani ka disa biseta kur e pyet për aktivitetin kriminal, e po, pyet nëse Po 350 mijë euro çfarë ku dalin? Dalin në një, se... një bisedë mes tyre. Do flasë edhe për këtë, po, sepse ka një. edhe një përplasje tjetër, po e pyet për aktivitetin kriminal. Pra e pyet thotë keni përfunduar, e keni shitur të gjithën. Pra ky është implikimi i zotit Breçani, sigurisht që duke qenë se e kisha njohur si një oficer policie me karrierë që kishte rrezikuar jetën dhe e tha edhe në sallën e, mm. e gjyqit që un jam një zyrtar policie që e kam rezikuar jetën time, kam bërë operacione, kam filluar operacione të rëndësishme për të arrestuar njërës botës krimit, jam në burk për idealit tim dhe unë nuk mund të gjykoj në anën familjarë.